Tham që i madhi Zot e din të ardhmen, po. Atëherë mos u mërzit se për shumë gjëra që ti mërzitesh se të ndodhen, ato kanë qenë mira për ty se Zoti s'don me na bë keq. I tha Allahu Musës, shko mëso ke Hidri, merr leksion. Dhe kur u takun, po ypshin nanije si shtregohet në Kur'an. Dhe po pritshin derisa të vinte koha me yp. Vjen një shpend tek deti ku po ypshin nanije dhe e merr një pikë të ujit detit. Dhe Musa kështë arë me marë leksion kë Hidri. Edhe i thot Hidri, a e pe shpendin që e mori një pikuj nga një det. Tha po, tha qëfar mori shpendi Musa, ty ishit ka zbrit të urati dhe ke fol ma Allahun gjellë gjelalu dhe mu që më zdo në diturie veçanti, jemi ke pika ujt e detit, qëfar mbeti nga detit dhe detet dhe oqeanit dhe qëfar ka nga uj, është diturie Allahut absolut. Ky i madhnushëm, zdo në me të bo keqë. A ne mësu mërzit se për shumë gjëra që mërzitemi pse zbojnë kanë qenë për të mirën tonë. Dhe shumë gjëra që ndodhin nuk do një madhi Zot i bëj keq muslimanit dhe muslimanës. Në veçanti. Dhe në fakt kur hypi Hidri me Musan, Hidri e shkatroj një pjesë tanijes, Musaj u mërzit. I gjithë fuqishmi si shte kështu si shkri mendu Musaj. Kur zbardhët historia, në mrejti që kështë dalë të konfiskon të anijet, ishte vezvese aqi, Zot i edinate, ishte me vezvese. Çdo anije të pastër, të lyer, të rregulluar e konfiskonte. Kur shikonte në anije që kanë Ahmet, fiksim aqi ishte ai e lente. I madhi Zoti diti, ja tregoi Hidrit, Hidri e veproi, ato tanije shpëtuan, ishin njerëz të varfër, vazhduan tregtinë e tyre, Musa i mësoi, gjithë meti i Muhamedit alayhis salam mësoi nga ajo. Dhe ne themi es'eluke rida ba'del qada. I madhi Zot na bën të kënaqemi kur na përcakton diçka. S'don Zoti me na bë keq. I qofshim falat. Zdo në Zoti, me në bokeq. Na e cakton në diçka, duhet me thonë qof shafal. Durim, edhe më uknaq me atë që në caktonë. Më jep një jetë begatë dhe të letë masit vdes. Më jep një lumë të ri, të përjetëshme, dhe një gzim që nuk shteron kur. Më mundësot të shikoj bukurin të ndë në gjennet, dhe më mundësot kem takim, malë për takimin me ty. Më zbukuro, shikoj e Islamin, më zbukuro me bukurit e imanit dhe të Islamit. Dhe më bën mua të udhëzuar dhe udhëzues në rrugën tënde i madhi Zot të qofshin fal.